në këtë edicion do të ndiqni. Tre persona të lënduar në një aksident trafiku në kryqëzimin e rrugës Bujaruka dhe Ymerpula. Punimet në fazën e dytë të eshnorës pritet të përmbyllen në shtator të këtij viti. Në kineman Hyri e Hana nesër shfaqet premiera e filmit të animuar The Garfield Movie. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Tre persona kanë mbetur të lënduar si pasojë një aksidenti trafiku në kryqëzimin e rrugëve Bujaruka dhe Ymerpula, në afërsi të urës së Shkugzës. Të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetë. Një aksident trafiku ka ndodhur në kryqëzimin e rrugëve Bujaruka dhe Ymerpula. Tre të lënduar janë dërguar me ambulancë në emergjencë, sipas doktor Gjok Komani, specialisti i emergjencës, të aksidentuarit kanë lëndime të lehta trupore. Tre persona kanë qenë lënduar gjatë ndeshjes dhe janë në ekzaminim sipër. I kemi dërguar në grafi të regjionit për kaqe të lëndimit dhe shpresojmë që lëndimi do të përfundojë rezultoj lehtë. Lëndimet janë të regjionit cervikal të nën kokë, aty pjesa e cervikale, qafa prapa. Të tre pacientat në gjajshëm jenë. E burime brenda policisë e Kosovës në Gjakov kanë thënë se këtë rast ka ardhur për shkak të mos respektimit të shenjave të komunikacionit. Në rrugët Ymerpula dhe Bujaruka kanë ndodhur shpesh aksidente. Një nga shtyllat elektrike në mes të rrugës Bardhyl Qaushi është larguar, por një tjetër ka mbetur akoma aty. E njëjta po mbetet shqetësim për banorët e për kalimtarët e rastit. Një nga shtyllat elektrike në mes të rrugës Bardhyl Qaushi është larguar, por një tjetër ka mbetur akoma në rrugë. Lidhur me këtë situat, një nga banorët e kësaj ane thotë se shtylla po i pengon ata dhe makinat në obligimet e përditshme. Shtylla na pengon shumë, se është shumë problematike ovo, puna e automjeteve, puna e parkingjeve për ne, për dyqane, për çdo që thonë është pengesë e madhe. Ai apelon që edhe kjo shtyllë të largohet njëjtë si kur është vepruar me shtyllën e kaluar. Po shpresoj që komuna ose organet kompetente që kanë obligim për mihek të ndërmarin diçka sa ma shpet mihek, se një ma është po problem i keq për ne. Qytetarët e kësaj jone janë shumë të irritun me këtu veprime. Lidhur me këtë temë, ne kemi dërguar pyetja në kompaninë kosovare për distribuim me energji elektrike KEC, nga të cilët na thonë se shtylla pritet të largohet së shpejti, përkundër se nuk janë konsultuar nga komuna Gjakovës për zgjerim të rrugës. Përmes telefonit, zëdhënësi KEC Lulzim Krasniqi tha se në atë lagjë është duke u bërë investim në shtrirje në rjetit elektrik kablor nën toksor dhe në këtë muaj në atë pjesë përfundon kjo shtrirje dhe shtylla pritet të largohet brenda po këti muaj. Ditë më parë kemi raportuar për gjendjen në eshnore në të cilën punimet kishin filluar ko më parë. Materialin në vazhdim në një me arsyen pse ato nuk kanë përfunduar enda. Faza e dytë e punimeve të eshnorës ka nisur me një shtator të vitit 2023. Sipas menaxherit të kontratës Regj Regja, punimet kanë vazhduar dhe më tepër se gjysma e pagesave janë të përfunduara. Janë dikon parafarsisht kryme më tepër se gjysma e pagesave. Do të thotë dikon janë edhe 20.000 euro krejt më marë, e 68.000 ka qenë vlera, edhe 20.000 euro ka krejt. Ska më kontrata, mbyllët kontrata. Regja tutje thotë se i është shqiptuar vërejtja parë operatorit ekonomik për të rifiluar punimet dhe këtë javë pritet që operatorit të vazhdoj punën. Po vërejten që nuk më karë, se ne kemi në ndërtimtaria e kemi dikon me datën 21 mars mja fillu punimeve. A i mu ka vonu, ja kom shkru një vërejte, mi u kujtu edhe ka fillu pak, mirë për prapë ka ndërprej, e tash e kom fëtu për që tja mja njës prapë. Mirë po, afatin ligjore ka dhe me datën 19.2024. Në fazën e dytë të eshnorës, janë të kontraktuar një grupi operatorve ekonomik përfshirë në të shë Mara Shped, SHPK Kompani Beta Komers, SHA Sadik Stavilesi Gjakov. Nëse kompanit marim vërejtjet të tjera, kontrata mund të përfundoj para kohës së përcaktuar.
Një tjetër projekt në të cilin kishin filluar punimet kohë më parë është edhe stadiumi i qytetit. Të ndjekim dinamikën e punimeve këtu. Janë duke u zhvilluar punimet në stadiumin e qytetit. Tribuna jugore vetëm ka përfunduar dhe me të njëjtën kontrat parashihet edhe ndërtimi i fushës. Mirë po ende nuk dihet se kur do të fillojnë punimet për shkak se fusha po vazhdon të shfrytëzohet për lojra. Kështu tha menaxheri i kontratës Rejq Regja. Tribuna jugore është e përfunduar krejtësisht, vetëm fusha e futbollit për momentin ka mbetur pa u kry. Do të thotë punimet i kanë përfunduar dhe ju kanë kry pagesat dikon mbi 60%. Kanë ngelë edhe 300 mijëra dikon pa e pagu për fushë. Mirë, po fusha besoj se nëse i kemi edhe dikon 3-4 muaj fore, po nuk di a muaj me përfundu se janë edhe ushtrimet edhe lojnat që kanë me bo futbolista të lani. Kontrata është e vlefshme deri në korrik të këtij viti dhe nëse deri më atëherë nuk finalizohet ndërtimi i fushës, duhet të kalohet në disa procedura të tjera, tha Regja. Nëse shtyhet afati, duhet procedurat me zyrën e prokurimit, më shty edhe për një afat, mirë po më ardh koha dimnit, neve duhet më shty pak më shumë se sa kemi se kemi me punu me drenazheme me dëgjona të tjera që janë ndihshme për kohën ku ka treshra dhe katër. Ndërkaq në tribunën lindore janë duke vazhduar punimet, kontrata dhe aty vlen deri në korrik, sipas menaxherit. Besohet se deri në afatet e lartësi, kura punimet do të finalizohen, vlera e ndarë për këtë tribun është rreth 1.660.000 euro. Punimet për ndërtimin e stadiumit i kishte filluar Ministria e Kulturës në vitin 2020. Ato janë përcjellur me ndërprerje e shkëputje kontratash për probleme të ndryshme. Ndërkaq në korrik të vitit 2023, komuna i rifilloi punimet në tribunat e lartësikura. Ndërkaq këtë vit Ministria për Kulturën e Sport ka ndarë 9 milion euro për ndryshimin, konstruksionin e mbulesës dhe të tribunave të papërfunduara. Në kineman Hyri e Hana nesër shfaqet premiera e filmit të animuar The Garfield Movie. Për të gjithë të interesuarit, premiera fillon në orën 18:00. Në kineman Hyri e Hana nesër shfaqet premiera e filmit të animuar The Garfield Movie, për të cilin kanë huazuar zërat dy aktorët e njohur, Chris Pratt dhe Samuel L. Jackson. Ne gjithë kemi informuar që njësë do të jetë premiera Garfieldit për të gjithë fëmijët, edhe ju bojmë thirrje që të gjithë dhe më qenë nesër pjesë e kinemas. Eventi fillon në orat 18:00 ku fëmijët i presin shumë surpriza për të vazhduar në orën 19:00 me shfaqjen e filmit. Aktiviteti fillon nga ora 6:00 ku do të ketë dhurata të ndryshme për fëmijët. Filmi do të jetë edhe 3D edhe 2D, tash varësisht siç dëshirojnë ta shikojnë fëmijët. Çmimi fillon nga 2,90 € edhe do të ketë pije falas nga sponsori ynë këtë radhë që do të na mbështet me emrin Frosty. Kështu që në ora 6 është eventi, ndërsa në ora 7 fillon filmi. Filmi Garfield do të vazhdoj të shfaqet në kino Hyri e Hana edhe ditëve në vazhdim, ndërkash një tjetër premier që njës shfaqen po nesër, është filmi Furiosa e Mad Max Saga. Pas këti materialit të realizuar në kineman Hyri e Hana, ndjekim një materiali cili na një me një nga zejtarët të qytetit tonë dhe punimet e veçantë të ti. Ka qenë prezente gati në së cilën shtëpi, kjo kuti shërbente për ruajtjen e mjelit. Kërkesat e mëdha, tha zejtarja Gem Shqipshani, nuk mund t'i mbulonin as dhjetra zejtarë të cilët kanë qenë në këtë lokacion. Ndërkaq sot, këto qëndrojnë vetëm si produkt reklamimi në dyqanin e Shqipshanit, i cili thot se ballafaquohet me sfida të mëdha për ta mbajtur gjallë këtë zeje. Me këtë profesion ka filluar të merret që në vitet e 80-ta. Unë zanjate filmin dhe ju i marë si në zanës mas pari, në 72-shën. I aty ytë, ku përnuja 3 vjetë, edhe jëmë dalë për të ujtë, jëmë shku në model. Të njërin 85-shën. 85-shën prapë ju marë, këmë qëllë dëvojnë, këmë dhu zanatit. Pavarësisht të ndryshimit të kohërave, trendeve, por edhe teorive, një gjëthët Shqipshani është e vërtit se ruajtja e mjelit më së miri bëhet në këto kuti, e njëjta vlen edhe për ruajtje në rakis e cila mbahej në fuqi druri, të cilat nuk i prodhon më për shkak të mungesës pajisjeve. To e të pak, ta qëta shka një shpillu, se kanë qyrë, dhe sa përvi për zizës për të shko kësan, të përmaj për banjesë, shtu më dhvogla,
Këtu i marë më të mëdhaja për kush ka vënë. Për me rujtë milës e milën i masë mirë të rënë maqë. Asë në burë, asë në kacë kukusri. Këtu me arë, rënë milë të rënë. Edhe nuk me rërë. Mbështetje nga institucionet thotë se nuk ka përfituar asnjëherë. Komës më shumë zë të qëria të komunja i ka fajtë. Se çdo zëtor që përzajni, e ka rujtë zëjet, qati ja ka për tatimin ja ka hek, dhe ja ka pëqeron, për me majtë të zëje. To vishë fëmë i vesë, homit. Sa zëje ka pasu? Qërshia ma ma dhe në Evropë. Në qërshit të vjetër, tashmë mund t'i numrosh me gishtat të një dore dyqanet e zëjeve. Pazari i madh dhe më i vjetri në Kosovë ka pasur një numër të madh dyqanesh në të cilat janë zhvilluar pothuajse të gjitha llojet e tregjeve me qëllim të përmbushjes së të gjitha nevojave të popullsisë së rajonit, të Gjakovës dhe të eksportit. Përpos kësaj zeje ka pasur edhe përpunues të metaleve, përpunues të lëkurës, të tekstilit, prodhues të qilimave e shumë të tjerë. Infeksionet e veshit në verë shfaqen shpesh për shkak të përdorimit të shtuar të dusheve, pishinave, banjove në ditë dhe rritjes së temperaturave. Për këtë arsye, otorinolaringologu Ilir Efendia thotë se të gjithë personat duhet të jenë më të kujdesshëm gjatë verës. Infeksionet e veshit në verë shfaqen shpesh për shkak të përdorimit të shtuar të dusheve, pishinave, banjove në detë dhe rritjes së temperaturave, faktor që çojnë në rritjen e lagështisë në vesh dhe konkretisht në kanalin e jashtëm të dëgjimit. Otorinolaringologu Ilir Efendia thotë se të gjithë personat duhet të jenë më të kujdesshëm gjatë verës. Pishinat sidomos ndikojnë në pëzmatimet e shpeshta të veshëve. Aja ndodhë për shkak të lagështisë, cila është ujit, po ashtu edhe për shkak se edhe ujë në pishinë është i klorizuar. Do më thonë edhe vetë efekti i klorit ka ndikim në pëzmatimet e veshve. Po ashtu ka edhe pacientë cilë kanë pëzmatime kronike të veshve dhe cilë nuk guxojnë të lahen, ata përkundër e saj prapë futën në pishinë dhe shkaktojnë pëzmatime. Po ashtu mund të preken edhe hunë dhe sinusit, dhe përshka këse rrinë gjatë ndjel, vjen dhe edhe të pëzmatimi i grykës, bajamëve dhe fytit. Doktori Efendia gjithashtu propozon edhe disa këshilla se si të mbrohemi nga infekcionet në verë. Ujin të përdorim vetëm për freskim, të futën të lanë, të pacientët cilët janë të ndishëm, të kenë kujdes në pishina, mos të rrinë gjatë, ose nëse janë si të rrezikuar nga pëzmatimet e veshëve të mbajnë nga një pamuk, me nëjë tretje ndyrore e cila nuk e leqë të futet ujë mbrada. E nëse shfaqet dhimbje e veshit, duhet pa tjetër të vizitohet profesionisti fushës, e jo të miren medikamente pa konsult mjekësore, ka shtuar doktori. Mirë ishte që të drejtohen të mjeku i orëllës, edhe aty do të drejtohen me koreksime, me terapinë adekuate. Teksa të gjithë shiojnë pushimet në për plazha, apo edhe pishina, shëndeti dhe kujdesin dajti mbetet ndërgjërat më të rëndësishme, ka thënë me sirash doktori. Shkolla e muzikës Prenk Jakova në Gjakov ka marrë pjesë në festivalin e koreve në Bursa të Turqisë. Drejtori i këtij institucioni tregon për këtë aktivitet. Shkolla e muzikës Prenk Jakova në Gjakov ka marrë pjesë në festivalin e koreve në Bursa të Turqisë. Ky festival ka zgjatur 3 ditë dhe kori i shkollës ka pasur performanca të shumta. Kasirët Sada, drejtori i shkollës së muzikës Prenk Jakova, tha se performanca korit dhe e të gjithë ekspeditës ka qenë e mrekullueshme në Bursa. Ishin ditë jashtëzakonisht shumë emocionale, do më thonë më emocionale se sa i kam pritë. Dhe në vërtetin e më darë shumë i knaqen me këta nëzënësit tonë të mrekullushëm, të jashtëzakonshëm. Ne kemi qëndruar aty për 5 netë, do më thonë, në qytetin e Bursës, kur kemi pas ftesë, në fakt, prej një para kualifikimi, kemi pas ftesë nga shkolla e njohër, festivali njohër Shahin Kaja në Bursa, e cili numëron 3500 nëzënës, shkollë me 3 kampuse, e që mbanë aktivitetet të panumër të aditore, të jashtëzakonshme.
niveli shumë të lartë artistik dhe jo vetëm. Drejtori i shkollës tha se këngët që janë interpretuar kanë qenë nga kompozitor shqiptar, por edhe të huaj. Në këtë festival, shkolla muzikës do të jetë prezente edhe në vitin e ardhshëm. Interpretuam këngë nga kompozitor të njohur shqiptar, një këngë turke dhe interpretuam vepra të niveli shumë të lartë të vështirë artistik nga kompozitor të huaj botëror. Pastaj edhe një ditë para si kur mbylli closing ceremony, ne u prezantuam edhe një herë me korin ton, ku aty domethënë isha i fokusuar tek veprat e kompozitorëve shqiptar, gjë që publiku priti jashtëzakonisht mirë. Mu për këtë domethënë si rregull i festivalit është që një shtet të mos ftohet, të mos lejohet aplikimi dy herë në këtë festival, është festivali i katërt të rinjve Shahin Kaja në Bursa. Drejtori gjeneral i këtij festivali tha që ju keni dhe ftesë edhe një herë, nuk keni nevojë më të aplikoni apo diçka të tillë që ta bëni hapin e ceremonisë vitin e ardhshëm. Sa do thasë shkolla muzikës do të jetë një kuqire edhe një festivali koral në fillim të muajit qershor. Këtë vit domethënë do të jenë diku 5 shtete të cilat do të marrin pjesë, për shkak që është viti i parë i festivalit, nuk do të jetë festival garus, por do të jetë vetëm festival koral. Ku do të jetë një numër jashtëzakonisht i madh i anëtarëve të korit nga 5 vende, domethënë të ndryshme, sikur Turqia, Kipro, Maqedonia, Kosova, Shqipëria. Programi pothuajse është në përfundim me sipër. Ne tani më kemi punën më të madhe sepse ditët po vijnë dhe festivali po afrohet dhe kjo do të jetë një gjë shumë e mirë, jo vetëm për drejtorinë e arsimit, jo vetëm për shkollën e muzikës, por për tërë qytetin e Gjakovës. Ndërkaq, si vjet shkolla muzikës ka marrë ftesë edhe për një koncert në Gjermani, i cili do të mbahet në shtator të këtij viti. Pranverën e majit, nga 19 deri në 24 maj të vitit 1999, u vran e u masakruan 116 të burgosur dhe një ushduk. Nga 980 sa ishin grumbulluar në burgun e Dubravës, prej tyre 771 i mbjetuan kësaj masakre, ndërsa 185 mbetën të plagosur nga forcat serbe. E sot në 25 vjetorin e masakrës, presidentja e vendit Vjosa Osmani në një postim në Facebook, tha se kjo masakër shpërfaqi, sikur edhe në shumë herë të tjera, gjithandej Kosovës, egërsinë e pushtetit kriminal kundrejt të burgosurve shqiptar të luftës dhe të burgosurve politik, të cilët padrejtësisht mbaheshin në burg. Kurse kryeministri i Kosovës Albin Kurti theksoi se secili prej të burgosurve shqiptar që ishin në burgun e Dubravës në atë ditë të majit të vitit 1999 është dëshmitar i historisë dhe dëshmitar i së vërtetës së Kosovës. Për të katërtin vit radhazi, qendra për informim, kritik dhe aksion qika ka mbajtur aksion simbolik para qeverisë së Kosovës duke kërkuar heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar për produktet menstruale, rreth 7509 shkrime të mbledhura për peticionin Peceta nuk është luks, janë dorëzuar te Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati. Organizatorja qendrës qika, Medina Dauti, tha se qëllimi i këtij aksioni është që t'ia kujtojnë ministrit Murati se produktet menstruale nuk janë çështje luksi dhe se të tilla nuk duhet të kushtëzohen me taks prej 18%. Në Evropë, rreth 20 vende kanë ulur të vëshën për produktet higjienike dhe Italia është ndër shtetet e fundit që e ka bërë këtë gjatë vitit të kaluar. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Gjatë ditës së sotme në vendin ton ka mizotruar moti vranut e ko pas kohë me rishe shiu dhe me temperaturë që ka lëvizur nga 12 deri në 24 gradë Celsius. Dita nesërme parashihet të shoqërohet nga moti vranut e ko pas kohë me diell, me temperatura që do variojnë nga 12 deri në 23 gradë Celsius. 12 deri në 25 gradë Celsius do të jenë temperatura gjatë ditës së premtë, ditë kjo që pritet të karakterizohet nga moti i vranut e me diell. Moti i vranut e me shi do mbizotërojë ditën e shtunë me temperaturë që do variojë nga 13 deri në 24 gradë Celsius. E diela do karakterizohet nga vranësirat e ko pas kohë nga reshjet e shiut, me temperatura të cilat do variojnë nga 12 e deri në 21 gradë Celsius. Dita hëm do shoqërohet nga moti i vranut e ko pas kohë me diell, me temperatura që do lëvizin nga 12 e deri në 24 gradë Celsius.
ndërsa 13 deri në 24 gradë Celsius do të jenë temperaturat gjatë ditës së martë, ditë kjo që do përcillet nga moti i Vranut e me shi. Për fund të ndjekim kryetitujt e këtij edicioni. Tre persona të lënduar në një aksident trafiku në kryqëzimin e rrugës Bujaruka dhe Ymer Pula. Punimet në fazën e dytë të eshnorës pritet të përmbyllen në shtator të këtij viti. Në kineman Hyri e Hana nesër shfaqet premiera filmit të animuar The Garfield Movie. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërkohë ju vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe rrjetet tona sociale. Miropafshim.